A i keni prit këtë rezultat? Po, e kom e kena prit edhe pa ardhë zgjedhja hiç kom tregue që e, PDK-ja edhe LDK-ja edhe AAK-ja kanë me ra. Po, e kuptohet që opozita voton kundër, ajo kuptohet. Po, opozita u ra, u ra edhe shko çka bon veç kanë m'u sjell o kollomullari. Myje jam. Serioze, po dokesh që sot këkshe ma disponim. Jo, po gjithmonë jam konë. Çfarë ke prit prej mas vitit t'ri e të knina? Zgjedhjet përfundum, je kon njeri më së shumti dhe më së miri që ke fol për Vetëvendosjen. A i keni prit këtë rezultat? Po, e kom e kena prit edhe pa ardhë zgjedhja hiç kom tregue që e, PDK-ja edhe LDK-ja edhe AAK-ja kanë me ra. Ku e dishe? Po e disha se u dike puna tyne. E mbajshin shtetin bllokum, e mbajshin Albinin, e mbajshin popullin, edhe u dita ja, ai që e ka trunin e mrapë, si qira që analizojnë, ato tregojnë vetë. Që ata gjithmonë e kanë përdorë politikën e dorëzimit, e pritjes apo kundërshtimit të aksionit e cila kushton fitore politikisht. Ku guxon delegatët me hi në politikë për shtet apo për popull? Ku guxojnë? Ku në botë, në botë nuk ka kësi. Me hi në politikë e me shkel popullin, e me shkel shtetin, për rezultate e për gjak që nderë këtë vend. E, çfarë ke, çfarë mendimi ke dhe çfarë mundesh me na thonë, ë kur ajo thë një zonjë e Lidhjes Demokratike thë unë këtë luftën e kam, nuk e kam me Listën Serbe, po e kam me Albin Kurtin. Jo, këta opozita gjithmonë e kanë pas me Listën Serbe. Si Serbit po menoj. E kanë pas ta gjithmonë. Se mëse pa pas ato, edhe kanë pas, janë munue me bllokua për me dorëzu Kurti atë pushtetin. Ku i dishe ti, si qytetar, ku i dishe ti edhe rezultatin e zgjedhjeve ke dit pa dal me votu? Po e kom dit, se ata prej fillimit, prej Ti kur ke thonë ti, më ke thonë mu në shtator, më ke thonë ti që 63% ka me fitu Vetëvendosja. Po, aja o koni me gjoshe, po 63%. 68, bile për 3% njeri se kishe pas. E, jo, jo, po qyre, ato pamjet janë, mendimet janë, e, pamja kur është edhe analizon opozitën, çka është tu veprua, ashtu kuptu, njeri që e flet realitetin, ai e kupton. A kanë m'ju hakmirë opozita tash për kryet për president? Votat e presidentit. Jo, është muj me, nuk muj me mu hakmarrë, se Kurti i ka votat ham për qeveri, ham për kryetarën. Kush ka mu bo kryetar? Bash po më intereson se ti e di që e di, ti Jo, di jo, të zgjedhje. Kryetare për pos Vjollcës, zgjedh në anë askush tjetër. A pet Vjollca, Po, edhe 4 vjet tjera. Edhe 4 vjet tjera. Bashkë me Albinin krah për Bashkë me krah. Albinin krah për krah, që ka më orë edhe ka më funksionu edhe 4 vjet. Po ndoshta edhe më shumë. Kush nuk ka me votu qeverien për kryetar, bash po më intereson, a pe di edhe që ta, apo del rezultati yt, qysh ka dali zgjedhje? Po, del rezultati... Kush ka me votu kundër? Po, kuptohet që opozita voton kundër, ajo kuptohet. Po, opozita u ra, u ra edhe shko çka bon veç kanë m'u sjell o kollomullari.